Ish deputetja Partisë Demokratike Jurida Tabaku, nga porti I Durrësit ka denoncuar atë që sipas demokratëve është një aferë re korruptive që kap shifrën 30 milionë euro. Bëhet fjalë për terminalin e kontenierëve në portin e Durrësit, që do t'i besohet klientëve të qeverisë. Koncensioni I kalatës së portit të Durrësit për 5 vite për 30 milionë euro është një aferë pastër korruptive, deklaroi ish deputetja Tabaku. Në ditët e para të shtatorit u hap një procedurë koncesionare për një akalatat e portit të Durrësit. Një procedurë e cila do të zgjasë për 5 vite me një kosto prej 30 milion eurosh për bugjetin e shtetit. Por çfarë fshihet pas kësaj procedure? Pas kësaj procedure fshihet një faturë e kripur në arbitrazh për kompaninë e cila është larguar nga koncesioni aktual, që qeveria detyroi që të largohet për t'ia dhënë atë një klienti tjetër të radhës. Fatura që rrezikon qeveria shqiptare prej 100 milion eurosh I shtohet njëkohësisht faturës të çështjes Beketi dhe të çështjes Aktor. Në total janë 3 çështje, të cilat e çojnë vlerën në 250 milion euro, të treja çështje që kanë ardhur si rezultat të korrupsionit, babzisë, mungesës së vizionit dhe ndihmës që qeveria do t'i jap klientëve dhe oligarkëve të saj. Koncesioni I kalatës së portit të Durrësit për 5 vite me 30 milion euro është një aferë e pastër korruptive. Në qoftë se do të kishin larguar thjesht një kompani që këtë port ta menaxhonte shteti dhe që përfitimet I merrte buxheti I shtetit, sigurisht që historia do të kishte qenë ndryshe. Por u detyruan dhe e larguan kompaninë, e hapën koncesionin për pak ditë, e kanë mbyllur atë për vetëm 20 ditë, ndërkohë që duhet të bënin një thirrje për tender ndërkombëtar që zgjaste 52 ditë për t'ia dhënë atë klientit të radhës. Kjo është një transferim I pastër dhe I qartë I fondeve publike nga buxheti I shtetit tek një koncesionar I cili nuk do të bëjë asgjë dhe praktikisht nuk do të bëjë asnjë investim, sepse investimet, mirëmbajtjen do të vazhdojë që do t'i bëjë porti I Durrësit. Kjo aferë pastër korruptive që bëhet në ditët e fundit të largimit nga qeveria, e cila bëhet në portin I cili ka ngarkesën më të madhe në rajon, e cila bëhet duke ia dhënë një kompanie pa respektuar asnjë procedurë ligjore, është thjesht mënyra se si kanë operuar në këto 7 vite, është thjesht mënyra se si këto e konceptojnë buxhetin e shtetit, se si këto nuk ndalen përpara asgjëje thjesht vetëm përfitimin e tyre dhe përfitimin e miqve. Partia Demokratike angazhohet që çdo procedurë të tillë korruptive ta hetojë. Të ngrihet një grup I posaçëm pune, I cili do të çojë përpara drejtësisë këdo që ka firmosur, këdo që ka konceptuar dhe këdo që ka shkaktuar buxhetit shtetit një faturë të tillë, siç është fatura që do të ndodh me koncesionin e portit të Durrësit, po njëkohësisht dhe me arbitrazhin. Procedura për koncesionin e cila po realizohet e mbyllur, do t'ja jap këtë koncesion një kompani afër qeverisë, e cila përveç sigurimit, përveç cënimit të sigurisë kombëtare, ka edhe probleme të cilat lidhen me menaxhimin. Partia Demokratike do të vazhdojë që ta ndjek këtë aferë në detaje, do të vazhdojë që të shoh lidhjet në momentin që publikohet tenderi, do të vazhdojë që ta denoncoj këtë ashtu siç ka bërë me çdo aferë tjetër korruptive. Por është e papranueshme, është e pakonceptueshme që siguria jon kombëtare, që siguria e kompanive të cilët operojnë në portin e Durrësit të cënohet thjesht për interesin personal të Ramës dhe për interesin personal të ministrave të tij. Tenderi që duhet kishte zgjatur 52 ditë dhe që do zgjas vetëm 20 ditë është thjesht një tjetër shkelje dhe një tjetër vjedhje në buxhetin e shtetit nga ana e Ramës, ministrave dhe kujtdo që është duke firmosur këto dokumenta tenderi. Partia Demokratike do të vazhdojë që ta ndjekë këtë aferë në detaje. Nënvizoi përfaqësuesja e opozitës nga porti I Durrësit, duke siguruar se përgjegjësit do të rrugohen përpara drejtësisë.